takimi do të ketë opinionistja Zhaklin Lekatari dhe opinionisti Arber Hajdari për situatat e ndodhura ditën e fundit në Big Brother VIP Albania. Jo vetëm kaq, por si do të komentohet debati i ashpër mes Luizit dhe Maestros, Luizit dhe Kiarës, të cilët kanë patur një debat shumë të ashpër, flirtimet e fundit mes Kesit dhe Kristit, zënka e madhe mes Kristit edhe Oltës, duke se ato ka një përçarje goxha të madhe, dasma e dytë ndodhur në Big Brother VIP Albania, dhe mund të themi gjithashtu se ka patur disa ngjarje të ndodhura në këto 3 ditët e fundit për të komentuar. Emiriona ka kopjuar Amosin dhe Dean duke mos qenë në dasmën e tyre, që e cila ka dashur të ngjallë një tjetër debat. Pra këto dhe shumë të tjera ditën e sotme në Big Brother VIP Albania nga komentuesit dhe opinionistit e Big Brother, Arber Hajdari dhe Zhaklin Lekatari, do t'jenë të ditën e sotme.